Kyse materiali sa momentet bukura në fakt edhe njerë djema ju përgëzoj, më tregoni pak si ishte për ju kjo eksperiencë? Eksperiencë shumë e bukur, ishte një kënaqësi e madhe, por kënaqësia më e madhe ishte pikërisht që federata arriti të realizonte një do të thënë një ekip edhe një grumbullim njerëzish kaq pozitiv që neve me frymën ton pozitive e fituam këtë vendin edhe këto pikët edhe ndaj që dua të falenderoj gjithmonë edhe zdo them kur boll të falenderoj presidentin dhe sekretarin Elvis Toçin dhe Etrit Gjuglini nga që ishin njerëzit që na përkrahën në çdo moment të garës edhe se ju e dini që skia ka ato momente emocione plus jo ishte edhe temperatura shumë e ftohtë. Edhe falë atyre, domethënë arritëm rezultatin tonë edhe të gjithë ekipi pati pjesën e vet ku mund të përkuzonte të gjithë këtë. Është qartë. E sa ta gar ishte kjo për ty, Erjon? Ah, nuk e di, mbase e kam humbur. Janë bërë shumë tashmë. Mbi dikote mbi 300 gara ndërkombëtare i kam, por asnjë nuk di për këtë. Po, më vjen mirë sepse ti kudo profesor Shqiprin apo jo, kur bëhet fjala për gara të tilla ndërkombëtare, ti skion me flamurin shqiptar, me flamurin kuqezi që e ke dhe në uniformën tënde. Uniformat tuaja janë kuqezi apo jo? Po, gjithmonë kuqezi. Unë kam që në 2004 që marr pjesë për Shqipërinë, kam zgjedhur Shqipërinë sepse atëre më është dukur, do të thënë, instinkti. Fundja fundit, neve vërtet që jemi rritur këtu në Itali, por Shqipërinë e kemi gjithmonë në zemër edhe këtë nuk na i heq kur asnjëri këtë. Pa diskutim. Të ndjeshmëri, ose le të themi një patriotizëm që në to kohët e fundit më vjen edhe qik keq të them, ka filluar të mungojnë brezin e ri.